Të ndëruar, të pranishëm në këtë xhami, Allahun Dhulxhelal e falëndrojmë, atë e madhërojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahun e madhërojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të madhërohet subhanahu wa taala. Allahun e falëndrojmë për begatitë e tij të shumta dhe të panumërta me të cilat Allahu Dhulxhelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahu Dhulxhelal i cili është një pa rival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargën e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e të pastra të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapat e tyre deri në ditën e kiametit. Sonte në këtë mëzhgjes do të japim një këshill të përgjithshme apo disa mësime dhe porosi nga disa fjalë të ulemave nga historia e Islamit. Për me qenë një temë ma e letë, ne kemi një temë që akoma se kemi përfundu njeri o zero, e kemi edhe 2 apo 3 vazhdime. Mirë po për të thimo në tonin dhe për shkaqe shëndetësore dhe për tonë nuk isha unë i praneshëm në desin e javës kaluar, vendosa që desi sot jetë disa këshillat e ulemove për me qenë ma e letë, edhe për ta ligjeru, por edhe për ta marë me veti. Si dhe qoftë, na insha Allahu Teala me lejen dhe ndihmën Allahut nga ky mëxhlis, kena me dalë fitimtar. Me shumë gjëra, do t'i shohim mes të tjerave edhe këto gjëra për të qenë ato si shtytës edhe më i madh për të shtu kujdesin ton mbi fenë Allahut dhe mësimin e fesë Allahut subhanahu wa taala. Pra, fillimisht janë 2 hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pastaj disa raste apo disa fjalë të ulemave të selefit apo ulemave të brezave të artë edhe të mëhershëm të Islamit për të qenë yrnek dhe shembulltyr për ne. Në hadithin ku vjen Xhibrili alaihi salam dhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja Muhammed ish ma shi'te fa innaka mayyitun wa ahbib man shi'te fa innaka mufariqu wa amal ma shi'te fa innaka mulaqi. Është një rregull që duhet secili prej nesh pas parasysh. Erdh thot Xhibrili alaihi salam dhe më tha: "O Muhammed, jeto sa dush, ki me vdek. Duje ka dush, ki munda prej ti. Punot qka dush, ki me takua që ki punu." Porosi e Allahu Dhulxhelal e dërguar mes melekut mat afer të Allahu Dhulxhelal, Xhibrili alaihi salam, e thën njeriut mat dashur të Allahu Dhulxhelal, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thonë, porosi në formë matë mirë, matë qartë, se kjo nuk ka. Jeto sa dush ki me vdek. Mos u habit. Ti që i angazhum me mësime, me studime, me provime, mos haro se ki me vdek. Pa e kry provimin mund është me vdek. Pa e kry shkollën e mesme mund është me vdek. Pa e kry fakultetin mund është me vdek. Pa hin provim, ke mësu gjithë natën, dy ditë, një javë, pa hin provim, mund është me vdek. Ti që e ke bon jetë më bu milioner, pa i bon 100 euro, mund është me vdek, alo. Në fillim. Ti që ke bon jetë me bon 100 të madhe të rektarë, alo, pa i bon duqan e parë, mund është me vdek. Mosu habit. Ti që do në me hecë këtë dynjon, pa e hecë shtetin e parë, mund është me vdek, mosu habit. Pra, për gjithë neve vlen, esh ma shetë e fein dhe ke me gjithon, jetë osa du është fun ki me vdek, edhe kur kina me vdek nuk e dim. Andaj mosu habit, mosu habit një jetin e dunjos. A gjithëve neve po në habit dunjoja. Se cilin në formën e vetë, dhe se cilin sasin e vetë, ama po të habit.
Andaj ish ma shete fe inne keme jetun. Jeta sa dush kime vdek. Ahbi men shete fe inne kemu fariku, duje ka dush. Kimu dapi ti. Ama, nëse ke dash njeriun e mirë, njeriun e gjamis, njeriun e devashëm, njeriun bujar, njeriun human, njeriun e ndershëm, dash për ti ndunja, ama ke i mytë se tako është ditën kur takohemi të Allahu Dhul Gjelal. Ama kujdes, kjo vlesi dhe mos për një pjesë të madhe të rive, kujdes, kujdes ta mushish zemrën tënde me dashuri, ndaj x-it apo y-it prej futbalerave, e të mërzitesh kur të humbin ata, e të gëzohesh kur të fitojnë ata, se nesër ndoshta çaja dashuri bëhet sebeb që ti mu taku me ta. E ai nëse është jo besimtar, nuk beson Allahun një, i bën shirk Allahu Dhul Gjelal, nuk beson Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ka me qenë në xhehenem, wal iyadhu billah, ti ku ke me shku pastaj? Sa të shame ndodhin me strive për shkak dy ekipeve të futbollit, njëna me kryq, tjetri me kërst. Se po ma bëjnë ma betë, tha, jo, se tha, ajo ekipa tha, ka kryq. Njëni me kryq, e tjetri me kërst. Asë njëni ma mirë se tjetri, ama shahën muslimant me zveti për shkak, fitoj ekipa e ma ose fitoj ekipa jote. Gëzohet muslimoni kur fiton ekipa e ti, edhe gëzohet kur humb ekipa kundështari ti. Ahbib me shite fe inë ke mu fariku, duje ka dush ki mu nda për ti. Para mëndo nëse i donë të mirët, ki mu nda për ty, va ma ki një imit, se ta ko është me tonë gjenet, e para mëndo një na tjerët, që ndështë anaj është përzi zemra me dashurin dhe i dikuj që se meriton, a thua nëse ndohemi për ti në dunjo, që ka me ndodhë me neve në ahiret. Andajruje zemrën tonë. Ruaj e zemrën tone. Mos lejo të deporton në të çdo dashuri. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më shumë ti e dëshin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe s'ka dyshim se kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u mërzitën shumë se u dajtën prej tij. Ama kishin një ümit, ümitin e takimit në xhenet. Fatkeqësisht sot ka djem të ri musliman me emra muslimansh për familjeve të muslimanve që si dhem fakti që është nda nga jeta për nga meri sallallahu aleyhi wasallam se i dhem se ka vdek një ekip e futbolit që aja simpatizon. Andështë e kam gabim. Thuni, nëse kam gabim, thuni, gabim i ki hoqë barëm gëzohen. Se me di që kam gabim, shumë gëzohen. Edhe shumë mërzitem me konë që është e vërtet kërë që e thamë. Dhe e treta, wa amel ma ashit, banë që ka dush, fa inne ke mulaki, ki me taku. Se herë ndodhë njetë që nisësh me bo një punë të mirë, i ki 10 dinar në gjep, 50 dinar në gjep, 100 dinar në gjep, edhe ki vendosë mi animu një studentit, ka me thonë dikosh e hoqë për 100 dinar, që fa ndime? Një fletore e blenë. Një penkallë e blenë. Qa që ka mundësi, qa që e nivoj? Ama, a e thaj, për 100 dinar, sa i pat, sa si pat e lae. Shkove në gjami, e more vesh që ka ders, fa unë elhamdële farzën e fala për tjetërën, e lae. E more vesh që një shok jo të është i smund. Fa, që këta bëj zjarët? Ose vap, ajth, kur del për spitali që këtë shpia, ajth, dur për spitali që këtë shpia, u shnësh të shkon, nuk shkove me vizitu. Tjetët i vdish dikush, fa ka me shkun gjenazë, nuk shkove. Fa ka me shkun vizit, në pamje, në gushlim, nuk shkove. Dhe më pët ikin shansat e veprave të mira një ka një. E kishe mundësin saba me bodhikën e mëngjesit, tha, ajtë ma vonë e harove. Erdhja akshamit, tha, mas akshamit e harove. Tha, ka me shku me pa nanën dhe babën, se gjedati me grunë dhe me fmit e tu, ka me shku me pa nanën dhe babën, tha, nesër e harove. Kështu neve shumë pun të mira po na ikin, po na mashtrën shejtoni, anonën tjetër pun të këshia s'po na ikin.
ose punë të kotas po na ikin, të lënë të këshijat, të kotat. Andaj bën çka dush, çatë keme taku. Nëse mbush jetën tënde me punë të mira, kemi taku të Allahu Xhelalu Xhelal. Nëse ikin punë të mira, edhe mirësh me punë të kota apo me punë të këshija, ato kemi taku të Allahu Xhelalu Xhelal. Porosi shumë e madhe. Qa kina me quë na me veti të Allahu dhe Gjelal. Një vajzë e re i hargjon 5 vjetë, 7 vjetë, 10 vjetë bën qezë, pëse? Thotë se ka me shku nuse marë është me shku pa qezë. E shef nuk nalët, ato shoqet bëjnë ma betë kjo punon që njësë. Pëse se nusja e mirë pje qezët shifët. E na me qëfar qezi kina me shku të Allahu dhu gjelal. Qëtë janë punët e tona që kina mi marë me vetit të Allahu dhu gjelal. A ka me na medh diçka me marë na me vetit të Allahu dhu gjelal. E me dembeli dhe për tes, kur gjosën bëjmë? Edhe kur tjetë kanë mu gëzu me punët e vetat mira që i kanë bo, na kina mu dëshpru, kina mu mërzit. Ama, wala të hinë e menas, atërë vonë ka me qenë, iku treni. A ditë pedimi së bëndobi, ke qardën nuk bëndobi. Pra qëkak? Wa me lë mashet, bënd që ka dush, puno që ka dush, atë keme taku të Zotë Jadu Gjelal. Për dunjo po punojnë, që e themi krizë, krizë ma po duhet me qelë dyqanin, krizë ma po duhet me bo angazhimin, krizë ma po duhet me umunu. Po nalemi, vallahi se vapet Allah s'ka kriz, elhamdulillah. Pja di që ka kriju Allah qilin edhe tokën, e sot e deri sa tjetë gjallë, qka të këtë krijesa, s'ka kriz se vapet Allah dhu gjelal. Ka sa të dush, kur nuk sosën, këtë dynjoja me lip se vapet Allah, si njeri majtë devot që në ftyrën e tokës, nuk pak sohën se vapet Allah dhu gjelal. Mësë i keni gale, s'ka kriz ati. Nëse, kjo është porosia e parë. Hadithi dytë për me të reguë që kemi fitu na që kemi arë sot në gjami që të ne. Edhe që kanë humbë ata që kenë gjami edhe shkunë. Edhe ata që s'ka nërë hishë gjami, është hadith shumë i madhë. Thotë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, men gada ilë lë mesgjidi au rahë, e adda Allahu lehu nuzulen fil gjenneti kulle ma gada aurah. Gjdo kush që shkon gjami dhe kthejet për gjamis, gjdo ere që shkon gjami dhe kthejet për gjamis, ati Allahu dhu gjelal ja përgadit një vend në gjennet. Me gjdo të shku me në gjami edhe gjdo të ardhme për gjamis, ja përgadit Allahu një vend. Shpreja nuzula shqiptohen dy forma, nuzul, nuni me dhamma, zaja me dhamma, edhe lami me dhamma, nuzula, me fetha, nuzulen. Apo nuzla, lezot me kesra. Nuzula dhe më thonë vend banim, vend ku kime nejt, ku kime pushu. Nuzla dhe më thonë gostia e mysafirit. Ushimi, kujdesi, përkraja, letësimi e kështu më rafë. Andaj thot Imam Ibn Hajeri rahimullahu ta'ala, njeriu që shkon gjami dhe kthehet për gjamis, me çdo të shkumë në gjami e fiton nga një vend në gjennet edhe nga një hizmet në gjennet. Nga një vend edhe nga një hizmet në gjennet. Thot Shekhi Ibn Themini rahimullahu ta'ala, duke komentu këtë hadith në librin Riyadhus Salihin, thot, si pas këti hadithit, delëshesh se gjdo kush që shkon në gjami dhe këthen dhe vjen, për të falë namaz, apo për të mësu fen, për të falë namaz, apo për të mësu fen, për të falë namaz, apo për të ndëgju dersin dhe gjelatën, apo për qëllimet tjera të mira, thët i shkruat një vend banim dhe një hizmet i ti për te në gjennet. Dhe më thonë, s'ke ardhë kotë.
Sa ki fitu sot gjithë ditën që ki punu? 100 euro? 500 euro? 1000 euro? 5000 euro? 10000 euro? 50000 euro? 100000 euro? 1 milion euro? Që të themi 1 miliardi ki fitu e? Edhe pse ato që fitu 1 miliard dit, a janë dy as janë? Se s'ka, zakonisht do më thonë, fitohen, ama jo, keqa jo, që ka fitu dikusht të një, edhe ti, që ke orë në gjami, e ke falë namazin, edhe e ndëgjën ligjeratën, e fiton një vend banim gjenet dhe izmetin gjenet, kush ka fitu ma shumë, a ti, ti që i këtu në gjami, apo ai, që ka fitu milionin, apo miliardin, e më slasin për ata që janë më pak që kanë fitu. Ti ki fitu më shumë. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Wa laqab qawsi ahadikum fil janna khairun lahu khairun lakum min ad-dunya wa ma fiha." Me kon që dikush për ju e fiton në xhenet vend sa një shtag, sa një shtiz 2 metra me 2 cm. Shtag, shtiz 2 metra me 2 cm. Sa bëjnë ato? Ato para përsisht bëjnë 40 cm katror. Dhe më sami më dykom. Thot që kash me pas vend gjenet është ma mirë se dynjoja dhe qka ka në ta. E vendmanim me pas gjenet krasot, e milioni miliardi, ku ashtu ne? A i vend hesapi mu, nuk i vend hesapi, kur qa i mu. Mirë po fatkesisht neve na humbin miliarde, miliarde, biliarde, e triliarde, nuk e di qëfa shifra mund është me thonë, përshka këtë dembeliz dhe gafletit që e pjell në zemrën tonë, në zemrën tonë shejtoni. Dembeliz dhe gafletit që e pjell në zemrën dhe mendjen tonë shejtoni. E të largon për punëve dhe veprave të mira. Me arsytimet të lëdëshme që nuk janë me rëndësi. Pra kjo hadith është një mysh dhe madhe për se cilin musliman që mundohet sa ma shpesh me shku në gjami, me falë namazin, me bëj ibadetin, me bëj dhikrin dhe me ndëgju ligjëratin apo me mësu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Një shembull nga jeta e muslimanëve të parë, domthonë këtan këshilla sporadike, s'kan të bëjnë, s'lidhen njëra me tjetrën, mirë po të gjitha neve na ndihmojnë në jetën tonë se si duhet na mosim. Thot Imam Dhahabiu rahimullahu ta'ala në librin e tij Siyar A'lamun Nubala, thot Abdullah Al-Warraq, isha më në mëzhlis të Imam Ahmedit. Imam Ahmedi i njohur, hoxhë i madh. Thot e talebe që kishin ardhur te hoxha i pyeti prej ka po vini. Sikur më thon pi Prishtine apo prej Tirane apo prej ndonjë vendi tjetër. Tha po vim nga mexhlisi i Ebu Kurejbit. Domthon ta kan thon po vim ka jemi talebe të hoxhës që ka emrin Ebu Kurejb. Tha Imam Ahmedi, tha merr një dijen për ti sepse është njëri i mirë. Merr një mëson e fen për ti se është njëri i mirë. Fe inna u rajulun salih. U qundu talebe i than o hoxhë, ama a i fol keq për ty si zakonisht e bën fitnë xhamati mes hoxhallarëve. O hoxh, ai fol keq për ty, ti po thon mendem diën për ti, domthon ti po thon është njëri mirë. A ma ai fol keq për ty? Shikoni gjevapin e Imam Ahmedit, thot fa ayu shay'in hilati, e çka të bëjone? E çka të bëjone pse ai fol keq për mua? Thot shejhun salihun qad bulya bi. Thot hoxh i mirë që e ka sprovu Allahu atë me mu. E ka sprovu atë Allahu me mu. Pik.
Akhlak i imamve dhe ulemave. Tentativ e gjematit, si zakonisht për dashuri që kanë për hoxën, me mbrojt hoxën e vetë, edhe me kalzu shka fol e tjetri për ketë. Ama hoxha i devotshëm, edhe i menqur, nuk bie ngracka të fitneve. Thot hoxhi mirë, e ka sfruar Allahu me mu, çka të bëjë unë, s'ka mundësi me tash për te me fol, aj, nëse dënë mu nalë, nalët, pos nalët, aj ka me dhonë logari për punë të veta. Ama unë zguzoj me fol, ndryshe nga jo që e di për te, ajo që është e mirë, është e mirë. Pësa i fol keqë për mu, puna ti është. Akhlak i burave të mëdhej. Që fatë këtësish, sot të të mëjtë, jo se nuk e gjenë, e të të vërgjët të skishka e lipë. Në onë mungon edukim i këtil që ka qeni panishën në mesin e brezave të artë të islamit dhe të muslimanve. Në rast tjetër prej sjeles e madhe të ulemave, gjithashtu e përmen imam Dhehebiu rahimullahu ta në libra tjetër El Iberu fi Khabri men Gaber, mësime historirat e pove që kanë kaluar, kur flet për ndodhit e vitit 548 si pas i gjëretit, thot në këtë vit vdiq Ibn Tulabe, Ebul Abbas, Ahmed ibn Galib, Ibn Ahmed el-Baghdadiu, el-Warraq, el-Zahid, el-Abid, i cili ishte asket dhe adhurus i madh. Që këtë alim, që ka vdekur në këtë vitin 548, një ditë për ditëve kishte ardhë vizitë tek ai Sultan Mesudi. Sultani asaj kohe ka pasur në Mesud, ka ardhë vizitë te xhamia e tij në Harbia. Në vizitë. Domthon, s'kan shkuar gjallart te sultanat. Po sultani, kryetari, lideri, politikani ka ardhë te hoxha. Xhami. Thot, u e të shagala anhu bi salam. Zakonisht kur ven një pari, ke qonë kom, bujrum. Një politikan, apo një kretar, apo një kryeministr. A i sultani erdhë gjamik i po falet. Nuk u qunë kom i bo tretman special, po falet. E ndërpreu direqate namaz, tha, o Mesut, jo kryetar, o kryeministr, o sultan, o Mesut, tha, gjyko drejt, bën dua për mu, edhe Allahu Akbar, nisi namazin tjetër. Thot, mirë po, fjale e sinqert, e alimit devotshëm, zen vend në zemën e kryetarit mirë, se dhe aje ka qenë kryetari mirë. Edhe filloj me qajt sultani, edhe me automatizëm mas këti nasihatit i largoj taksat që kishin të panishme në shtetin e ti në atë ko, i largoj këtë pasunin që u Amerika e patë të drejt njerëzve, u pendu të Allahu Dhujjalal edhe u përmisu gjendja e ati edhe shtetit në përgjësi. Me dy lafe. O, Mesut, gjyko drejt. Dhe bën dua për mu. Do mon, këthe ka Allahun ti, se ki përgjësi, edhe bën dua ndësh. E puni fundit këtë e kemi sërnim tonin gjennetin. Dunjoj është urë kalimtare, nuk rrim për gjithmonë në te. Fjale e sinqert, e hoxës dhe voqëm, në zemën e njëri u të mirë, shka këtë ndryshim dhe elhamdulillah, me ndryshimin e të parit, ndryshohet edhe gjendja e popullit në përgjithësi. Një rast tjetër që e përmen imam Mundhiri, rahimullahu ta'ala, në libin një ti e tërgjivë o tërhibë, për vlerën e sadakas, që fatkesisht unë pak e përmena në fillim si shembull, mirë po e kemi humbë si ibadet në jetën tonë. Thot imam Mundhiri rahimullahu ta'ala, një njeri e pyeti imam Ebu Abdurrahmanin Abdullah ibn Mubarekun rahimullahu ta'ala dhe i tha, o hoqë,
E kam një plagë në gjunë, që 7 vjetë s'po më shnoshët plaga në gjunë. E kam shnosh me lloj lloj ilaçesh. Mirë po s'ka po pare, s'jam shëru. Jam konsultu me lloj lloj mjekësh. Mirë po s'm kanë gjetë ilaç. Çka të bëj? A plaga në gjunë, besoj që secili prej neve mundet me pas qartë, e pengon shumë njeriu në lëvizjet e tij. I tha Abdullah ibn Mubareku, idhëb fëndhur më udhian jahtajun nasul ma, fahfar unë hunake bi'ran, fe inni ergju anë tenba hunake ajnun, o jem se ke anë kedemun. Thët shko edhe lyp vend, ku njerëzit s'kan uj, e hape një bunar aty, e inshallah del uj, e shnofshosh. Do në qka? Jep sadaka. Shko bëma një bunar, një mënikatun që s'kan uj. E tualetoj që jetën atyve me pasunin tëne. E kur të fillon njëzit me fitu prej pasunin tëne, prej sadaka tëne, ki mu shnosh. Fe faale rëgjur. Edhe i boni këtë porosit të abloj më barekut kënë njëri. Fe bere edhe u shnosh. Në më tanë, shërë të regjimi që në kanë dhërgu ulemat. Edhe na edhe sot kemi rase ku njerëzit me sadaka e kanë shënosh veten dhe e kanë mbrojt veten për smundjeve të ndryshme. Pastaj njëtën gjatë tregon Imam Bejhakiu rahimullahu ta'ala për hoxhën e ti Imam Hakimin, Hakim an-Nejsaburi, Abu Abdullah, i cilë është alim i hadithit, Imam Bejhakiu alim hadithit, Imam Mundhiri Halim Hadithit, ulemat Hadithit. Thot Imam Hakimi kishte një plagë në ftyrë. U munu me ilaçe me shnosh, nuk u shnosh. Një vjet i met plaga në ftyrë, nuk u shnosh. E pyeti hoxhën e vet Ebu Uthman Es-Sabuni, alim për ulemave të vjetër të Islamit, alimi hadithit dhe jakides. Tha, o hoq, kur ti mledhe shtalebet, bën dua. Lutë Allahun dhul gjelar që të mshnoshe, e i ki talebet, duaj e o të dhe amini i gjematit, pa të shimë se do të zonë e dikon. Edhe ashtu boni hoqa i ti. Kur e kishtë të desi, tha, o Allah, tha, shnoshe talebën ton, Ebu Abdullah, Imam Hakimin, edhe njerëzit bënën amin, shumë. Në gjumën e arshme, kërë kishtë e me gjlisin, erë një gruje dhe e lani letër, ja dha hoqës Ebu Uthman e Sabunit, hoqës e Imam Hakimit, ja dha qatë letër. Thotë, kërë e bënë dua në gjami, në dërzë, unë e shkova të shpia, edhe bëna shumë dua që Allah i të shnosh e Imam Hakimin. Thot e nëndër pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E më tha, thuj Imam Hakimit, le të ndihmon muslimanëve dhe pasurinë e vet. Që këtë muhabet e kështë shkujmë letër, ja ka pruhe hoxhës Ebu Uthman e Sabuniu të rahimullahu ta'ala. Edhe kje le zon. Edhe i thot Imam Hakimit muhabetin. Edhe Imam Hakimi urdhënon që mu hap një qeshëm të dera e ti që me pi njerëzit prej asë qeshme. Kër usos në timi qeshmes edhe fillu njerëzit me pi uj, a i e boni ashtu që uj me qeni freskët bilem edhe soli akull. Parë më ndonin atë ko. Soli akull që me qeni uj i ftoft, që njerëzit me pi uj të ftoft, në arabi. Kur fillon njerëzit me pi uj, nuk shkoj një af, ju shnosh plaga që kishtë e ftyr Imam Hakimit rahim e Allah tala, edhe jetoj një kod gjatë shumë vite pas kësaj smundje të madhe që kishtë pas. A në edhe kjo shembull dhe këta dy shembuj në bëj neve të qartë një fakt të rëndësishëm në jetën tonë. Jep sadaka, shnoshesh.
Si kështë kanë hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, davu mërdakum bi sadaka, shëroni të smuarit tuaj me sadaka. Edhe shërimi më i madh me sadaka, a di çka bëhet? Shërimi i një plagë të madhe që bëhet në zemrën tonë duke dashur dynjon. Njeri habitet të punua, të angazhua, e i hinë dynjoja në zemër edhe dashunohet mas dynjos edhe mendon se a i duhet pa tjetër gjdo dit me pas mirë e ma mirë jetën. E kjo smundja me madhe që e kinë zemër, andaj smundjen matë madhe e shnosh duke dhonë sa da ka, për me e detyru vetën tonë me kuptu se dynjoja nuk është qëllimi finali joti, por ahireti është qëllimi finali joti, edhe atë që e kinë dorë i e gatshëm me fliju dhe me sakrifiku për hitë Allahot subhanahu wa ta'ala. Rasti tjetër që dëshërë të përmendin e këtë mejlis është ajo që përmendin imam dhe hebiu rahimullahu ta'ala në librin tetë këtër hufaf. Kemi të qartë edhe kemi një ma shpesh hafëz i Kur'anit që e pësën Kur'anin për fillim me në fund përmend shpite Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalemin deri te Bismillahirrahmanirrahim kullu rabbin nas hafëz i Kur'anit edhe normalisht nuk është pak, kjo shumë se një madh hafëz i Kur'anit mi di dhe më thonë 600 faqe përmend hafëz i Kur'anit e përmëkon hafëz i hadithit. Sa duhesh me dit? Minimum 100.000 hadithe. Ky imam dhe bju ka shkut liber për biografinë e hafëzlarve të hadithit. Si tham këtë fjalë? Për me kuptu une, si hoqë, e masën ti si gjemot, se ku janë konë ata, ku jemi na. Sa libra i kite shpija be vla? Vëllaj kam 30 libra. Po ka sa faqe i kanë ato? A, këtë ja kanë 100 faqe. Sa bëjnë ato? 3.000 faqe këtë. Edhe ma shumë janë fjartë njërë dhe sa argumente ajete dhe hadithet për nga mejtë alisa. Po, ama me gabune, me qëllën, me selën, me folë, të arin shujt a heshtë, jo ti se është, ti ki me fol ti edhe hoxha jo ti edhe hoxha po ti edhe imami Ebu Hanifja, imam Shafia, imam Maliku heme se barabar qash 30 media që ti mendo se qash din ti sa me ata mund është mushti për hoxhën e sotit jo se jos nuk hinë rena dhe, po me ata imamat me qka? Me 2-3 libra. A para me ndo, ata hafëzlar të hadithit. Le Kurani përmenç plus 100.000 hadithe. Që neve sot 10 hadithe me në dhëmë përmenç, mi mësue, bim provim me njëherë. Nejse, e si janë bëgë të hafëzlar, që ta shqefni. Të regon, imam Hafidh ibn Asakir, rahim Allahu tala, hoq i Shamit, ka shkue me marë mësim të imam El Kazwini Ebul Khair El Ferrawi. Këtë ki hoxha, erdh Ibn Asakiri me marë ilm të nadije. Tre dit. Mirë po, i dhanë shumë mazitorisë, së mle rahat. Tre dit. Gjithë ditën, ditën edhe natën su shkepke, veç të mësue, të lip, të vetë. U lodha, i thash bolë mo. Jam shela derën e thash. Mire po, thot, kur rash, andër, merë dhjoni tha, unë jam i dërgum për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I thash, mise ke ardhë, në andër. Thot, më ka qupe nga meri sallallahu aleyhi wasallam me artë e ti e me thonë. Shiko, qaj djali
ka ardh pi Shamit, ka ardh me mësu hadithin tem, ti mosu lo dhe mosu mërzit, po mësoja sa të këtë nevoj me mësu. Thot, kule pash këtë andër, u shqetsova. Dhe vallahi, thot, pe ati momentit mo, sa ka desh ka net Imam Ibn Asakir, Hafidh Ibn Asakir, e ka mërë dje për me, sa ka dashtë. Shikoni, entuziasmin, ambicjet, vullnetin, dëshiren, e nëzansit edhe hoxës, për me fliu për këtë din. Edhe jam bu hafës lartë të hadithit, se për Kur'an po se po, elhamdulillah. Sot, që ka mujna me thona? Hajde kalzoni mu, kush ka mundësi për neve, mu ladhur me thona hoxë, une, 10 vjetë, si akom njës dersin me ndjek, s'ku mungu kur. Ka më thonë, dikush oqë shumë, e qovë edhe djetë, hajtë 5 vjetë biri. Që ti ka më thonë, edhe 5, shumë, hajtë 1 vjetë të vajna. A ka mundësi me dalë, me thonë, dikush oqë 1 vjetë, dersin, unë s'ku mungu asë një ditë. Dhe alhamdulillah, ka desa i të shkup, he mesë gjithë ditë që danë ti. Desht hanën, desht martën, desht mërkurën, desht tejtën, desht gjumon, desht shtunën, desht dilën, qëfa du dite ki? Desht sabah, desht mas akshomit, desht mas jacije. Kur dush? Mas akshomit hoqbe, po alabem punë, të lodhë, sa kënë ardhë, pi punë e shpi, tamam po hinë në shpi, se më po dana mos në gjami. Tamam, e kuptoj, hajde mas sabajtë. Ama hoqë që ka të bëjnë namaz sabahit gjumi për në zënë. Se porim derivone, me të si po prisim të hje sabahit, ta falim e të bimë frejnë. Për kur me të majtë dërësë? Në sabah, gjumi, në kësham, puna, në drejk, i zanë të hje. Një atë si i vonë bërë. Kur? E kështu shejton neve në dërgonë dan nga punë të mira. Pse se dërësi është momenti i mbushjes bateriave. Nëse na nuk i mushim bateriat me imon, në hargjitën. Tu na u hargjit, ka mundësi me në vazhdu gjatë kosh me pak rrim të mushën, me pak imon të mushën, e me, nëse zgjatë shumë herë me pak imon, shkon tu dopsu, vjen edhe tam do ta mushish nuk mushet. U prish ma bateria se mushit, du të me ndru. Baterin e kilet e ndron, namazem më së në ndron. E pra se bep, du është me e bo edukat vetës tane me e ndjek dersin. Se ti ki nevoj. Se nësë jo gjallar, që këto që i thashu në, përshë më para se me vathon ju një këmë lezue. Jo një herë, disa për këtime rosteve, shumë herë para kësa i këmë lezue. Edhe unë përse një mujë me lezue. A ma ti se një gjenë këto. Ndo shtë ndër një fjallë e këndë gjuhë dhe ti, pjo gjallarë dhe ositë në për libra. A ma jo këtë. Dhe më nevoja jote, është sa jenja për këtë edhe ma e mave. Nërë më rishë, unë e kam nevoj mi këtë u vetës këto gjama. Edhe fitoj, vëllaj, shumë herë. Edhe për ndodhime që i letoj për s'dyti, e për s'treti, e për s'dhejti, e për s'pesdhejti, e për s'niqinti, gjdere që i letoj, gjdere fitoj diçka. Edhe gjerë këzonë, alhamdulillah. Andër nevoja jonë është e mave. Dhe kemi nevoj që të edukojemi në mësimin e fesë dhe edukojemi në luft me shejtonin kër mundohet në largon për këtyre veprave të mira për dituristë këtë rast. Prej porosive tjera që du t'i thamë, edhe pse koha për në kalën, ka shumë se në, por normalisht, mund në është a ketë me thonë tani, puna me dijen që kemi, a duhet në veç me mësue gjana për me bo muhabet, me shkun qajtore, edhe mi kaldu muhabet një qetrit, apo na duhet me mësu fejnë që me punu atë, ku shkët e shpia, mja kalzu dikujt, ose me zbatu vet, ose me mashtu vullnetin me lezu, ose me mashtu vullnetin me bëj badet. Thot Habib ibn Ubejt al-Rahbiju,
Këtë e përmen imam El Axhuriu në Akhlaqul Ulema, dhe të allemu l'ilme wa akiluhu wa në tefe u bihi. Mësone diturin, kuptone atë dhe përfitoni prej saj. Wa la të allimu li të gjemmelu bihi. Dhe mëse mësoni diturin që të zbukuroheni me ta. Fe inë u jushe ku in tala bikum u l'umër, e një të gjemmelu bil ilmi kema një të gjemmelu rëgjur bi thubihi. Se me kalimin e kohës ka më ardhë një ditë, që njerëzit kanë më ustolis me diturin si kurse të stolisen me tesha. Dhe më nuk ka me mësuaj diturin që të fitoje pesaj, e të bëjë i badet po thjesht që, kur të fole aj me thonë qëra filan doktori Samir po fol. Filan hoxha Samir po fol. Dhe më për i rënit lafet, për i qenis lafet. Jo, qëllimi i dijes është që na ta kuptojmë atë dhe të punojmë me të, dhe të përfitojmë për saj. Jo që ti zbukurojmë me gjiset tona. Andaj Hasan Basriu ka thonë, ta'allemu ma shi'tum en ta'allemu, felen ju gjazikum Allahu ala l'ilmi hatta ta'amelu. Mësoni sa doni, se Allahu s'ka me shpërbli ma atë që mësoni pa punu me të. Andaj dija është mjetë që të qënë të puna. Ti vjen ders, e mëson një ajet, një hadith, një tregim, ajo ta shton imanin, edhe të shten ti me vazhdu me punte mira. Fa inne sufaha, shikoni që fa fjale, thot, fa inne sufaha, himmet humur rivaje, wa inne l'ulema, himmet humur riaje. Tho se mendjeletet, mendojnë se, ku ti mësojnë pes lafe për menç, me te kanë mri dituri. E ulemat, gajle e kanë, qka? Zbatimin asaj që e dinë. Andaj më ulemata. Dhe valla, kur lexojmë në biografin ulemave bashkohor, imamve të mëjë, si Shekhi Ibn Bazi, Shekhi Albani, e të tjerët, e shef se, ata kanë punu shumë, ma shumë sa e që kanë të folë. Edhe pra janë bo shembull pastaj ata. Edhe të gjithë na, du të me marë këtë mësim dhe porosi. Mendjeleti mundohet me mësu definicione fjalë për mend që kur t'ju atregojë tjerëve me thonë, e të filoni si pas kam su këtë lafe. A ulemat e kanë qëllimi se si ato lafe t'i zvatel dhe të praktikojnë njëtën e tyre të përdishme. Gjithashtu, Malik ibn Dinari thot, kun të muli anë bil kutubi, endhur fiha, isha i dhanë pas librave. Shukon, isha i dhanë pas librave. Kush është pineve i dhanë pas librave sotë? Ishte panajri librit, shkup. Para një javë dhe ditëve. Shkojnë i këshirëni, vetëni, shtëpit botuse të librave të muslimanve, sa pare kanë bo, sa libra i kanë shqit. E pësë njënë, dhe sa pare ki bo promet për një javë, dhe të 4.000 dinarë, kom shqit likëve. Tjetëri, 3.000 dinarë, dhe mund punë e madhe. Tjetëri, vëlloj, dhe 500 dinarë, me gjësit. Shkot e tjerët të jo muslimant. Vinë, blinë, fmit, shkollës mesme, fakultetit, intelektor, ras. Shkot e libat e shqiptarëve të muslimanve. A kalon një në 2 saat, 3 saat, nuk kalon. Që kjo imi na, umet i ikras i lezimi, dhe më thonë, kemi problem na me botimin e librave, edhe me mungesën e interesimit njerëzve për të libra. Investon të 10.000, 15.000, 20.000 euro pare, thjeshe me pos gjemati musliman me pos liber për para. Ti imshej 20.000 euro kur mas 2 vjetë dhe 3 vjetë a indjera, as indjera që të pare kapitalin, jo fitimin. Kapitalin. Bindesh, mushet menja 50% ma lirë me dhonë, gjymës për gjymësme. Që dhe më dhonë, kër të bësh e sopë, nuk del as çmimi letrës, jo më tepër. Mos flasim për përktheme, mos flasim për recenzure, për lekture, mos flasim pastaj për argjimet administrative. Vetëm i nxjerr kapitalin që me shumë një libër tjetër me bën. Nuk ka interesi. A marrë kimi do thotë isha i dhënë pas librit. Dhe lexojsha libra dhe i qikojsh a vendet ku ka libra. Thot e gjeta një vend kohën e haxhaxhit ku kishte libra. Edhe e mora një libër dhe po e lexoj.
E mes tjerave në atë libër lezova, jabë në Adem, o njeri. Lem të të lubel ilme ma lem ta'lem, o ente la ta'amelu bima ta'lem. Lime të të lubel ilme ma la ta'lem. Tha, pse e kërkon të amësosh atë që nuk e din, kur ti nuk punon ma atë që din. Andaj, umeti islam, muslimant janë mesatar, që mësojnë për të punu, edhe e punojnë atë që e mësojnë, edhe në këtë formë ata esin për para vazhdimisht. Nuk shkojnë për atyve që veç me grumblu informata pa punë, e as ata që mundon me bu punë pa dije, po mësojnë edhe punojnë. Dhe dija vazhdojnë vullnetin, vullneti bën veprat mira, vepra e mirë vazhdon imanin, imani vazhdon dëshirën për dituri, edhe kjo shkon zinxhir pasaj. Edhe kështu esti vazhdimisht përpara. A ka fund kjo, nuk ka fund? Pa fund. I than Imam Ahmedit rahimullahu taala. O imam, deri kur me laps edhe letër në dorë? Tha bil mahbarati ila al makhbarati. Tha me laps edhe letër, tha deri në vërë. Ska fund kjo punë. Na lodhëmi më njëherë, nëse akrin fakultetin, ti pa fshasit liber. Ska ma, unë edhe te imi da kur, më nuk takohemi. Edhe shkojnë koha kotë fatkesisht shumisës e njerëzve, dhe nuk ledzojnë dhe nuk mësojnë. Normalisht se përsëritja dijes është e rëndësishme, dhe me këtë po e përfundoj këtë me gjilisë. Thejnë ulemat, imam Ibn Gjema'a në ribin të i të thketu sami vëllë më të kellim për kujtim i ndëgjuësit dhe folësit, thot, ata që shkajnë ders të hoxha, duhet mi përsërit meselet që imësojnë, meselet për fitimet regullat, se përsëritja e tyre i sjell dobit madhe. Përsëritja kur bëhet, thot, kur dash prej me gjilisit, e të shkojsh të shpia, sa je i nëzet ala i përsërit meselet, dhe mundosh me e kuptu sa ma mirë atë që të ka thonë hoxha. A ndodhë kjo me neve? Në kur dana pi me gjilisit, a me shokt, a i përsërit në meselet që i bënëm në ders, apo, shuj se lham do sos dersi, e kryte një obligim, kesh në ders, sa mojta men, mojta, sa s'mojta, bol që kesh, tjetë të spovinë, zotën, arzëtimi jonë. Apo ti, kur takosh, mësë abëhojsh, kjo meselet që shke, e tha, apo, ase, a ka mundësi, ose, me zveti, qka pat qëllim hoxha me këtë mesele. Thot, imni gjema, apo thot, kur të dash për me zgjisit ilmit, kur shkesh të shpia, sa i e taze, për sëriti meselet, edhe analizoj ato, për t'i kuptu ma mirë. Pas të i thot, thot Khatib Bagdadiu, u afdhalul mudhakarat e mudhakaratul lejl, dhe koha ma e mirë për të përsërit meselet është natëm. Fejnë lem jegjit të talib me një dhakiruhu, dhakara nefsehu bi nefsi. Nëse s'ka nëzansi si dijes, diken që bashkë me temi përsërit meselet, thot i përsërit vetë me vetën e ti. I përsërit meselet që i kanë dëgju. I thot ato që i kanë dëgju. Pse që ti mesin ati në hatër, i përsërit edhe me goj, që ti mesin ati në kujtes. Thot se të përsëritja e do me thënjës së meseleve që i kemësu në ders, ato mbeten të forta në zemën tone. Thot pase, u kalle, e njefleha, me njektasiru ale lëfikri vë të akull, dhe nuk mundet me korë sukses në rrugën e dijes, aj që veç i mendon gjënat, pa i përsërit ato, dhe pa i thonë, dikun tjetër. Normalisht se ka edhe shumë simë dhe porosi tjera që janë mund thuan dhe janë dobishme, po na po dalim këtu për mos me tepru më tepër, duke lutur Allahun dhul xhelal vazhdimisht na jep dije të dobishme dhe vepra të mira, duke shtuar në zemrat dhe mendjet tonë vullnetin për ta mësuar këtë dinë dhe këtë fe. Sepse kjo është kapitali më i madh që mund ta kemi në dynjë dhe në ahiret. Kapitali më i madh që mund të kemi ndu njo dhe në ahirat. E lusim Allahun dhu gjelal të në banë qertës të veprave të mira dhe mbys të veprave të qia. E lusim Allahun dhu gjelal në e pësi gjertet në fjarë dhe vepra. E lusim Allahun të në e pëhej dhe breqet
dunja dhe në ahiret, Zoti ju shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.